Unë ju kuptoj, po... Po. Unë nuk jam ekspert ekonomie dhe e kuptoj. shifra, Po. as nuk jam në gjendje të them që vërtet ajo ndërhyrje bën aq para, apo më pak, apo më shumë. Dhe nuk jam edhe kundër investimeve në funksion të zhvillimit, të turizmit, të tërheqjes së sa më shumë vizitorëve, etj. Por, kur ne shpallim zonat të mbrojtura, qëllimi i parë primar përse këto zona shpallen për të ruajtur natyrën. Nuk është funksioni primar zhvillimi qoftë edhe i turizmit. Në rastin konkret, masivizimit të tij, e cila në fakt nuk shkon përshtat me zonat e mbrojtura. Zonat e mbrojtura nuk kanë qëllim masivizimin e turizmit me synim maksimizimin e fitimit. Zonat e mbrojtura kanë qëllim përdorimin me kritere dhe me nikoqirillëk, po e them kështu nga jugu mesiter, të burimeve natyrore në funksion të gjenerimit të disa të ardhurave të cilat shkojnë mandej pastaj për përmirësimin e menaxhimit të vetë zonës së mbrojtur apo në ndikimin në ekonominë lokale të komuniteteve të zonës. Kjo është, ndërsa nga ky nuk është se përfiton njeri këtu edhe sikur nga masivizimi i banjave të bënjës. Çfarë do të thotë ajo? Pra, ngjashëm me këtë, janë gjitha zonat e mbrojtura që ne flasim sot janë pikërisht në këtë kërcënim për shkak të mos kuptimit të arsyes sepse shpallen të zonat e mbrojtura. Dhe kjo është për të ardhur keq, por mos kuptimi vjen nga vetë shteti, i cili ka detyrën që t'i shpallë dhe ka pastaj përgjegjësi që të garantojnë mbrojtjen dhe menaxhimin efektiv të tyre, sepse këto zona të mbrojtura në fakt nuk i takojnë as atyre përmetarëve që jetojnë aty, as ne që jetojmë këtu në Tiranë, po takojnë atyre që nuk kanë ardhur akoma. Dhe ne kemi përgjegjësi që t'i lëmë ashtu siç kemi trashëguar.